Në qytetin Izium në Ukrainën lindore, hetues dhe organizatat të drejtave të njerëzit po vazhdojnë punën e tyre në një mjedis të rrezikshëm, duke dokumentuar krimet e dyshuara të luftës që nga pushtimi rus. Ky qytet, i rimarrë nga forcat ukrainase në vitin 2022, u bë simboli i tragjedisë së luftës, pasi në zonë u zbuluan marrëza masive dhe prova të shumta të shkeljeve të drejtave të njerëzit. Ekipet hetimore si organizata Truth Hounds intervistojnë dëshmitarët dhe mbledhin prova në terren, shpesh në kushte të rrezikshme, me shpërthime që dëgjohen në distancë dhe me lëvizje të kufizuara për shkak të luftës aktive. Megjithatë, puna e tyre po përballet me një goditje të madhe financiare. Sipas raportimeve, administrata amerikane ka shkurtuar fonde të rëndësishme për programet që mbështesin hetimet mbi krimet e luftës në Ukrainë. Këto shkurtime kanë sjellë reduktim stafi, pezullim projektesh dhe ndërprerje trajnimesh për prokurorë dhe hetues lokal, duke dobësuar ndjeshëm kapacitetin për mbledhjen dhe analizimin e provave. Sipas hetuesve, kjo nuk është vetëm çështje financiare, por prek edhe mbështetjen teknike dhe ligjore, që ishte thelbësore për ndërtimin e rasteve penale ndërkombëtare. Autoritetet ukrainase deklarojnë se që nga fillimi i pushtimit në shkallë të plotë në vitin 2022, janë regjistruar mbi 230.000 raste të dyshuara të krimeve të luftës, përfshirë vrasje civilesh, shkatërrim spitalesh dhe rrëmbime fëmijësh. Ndërkohë, Rusia i mohon akuzat dhe i cilëson ato si propagandë perëndimore, duke hedhur poshtë përgjegjësinë për ngjarjet e raportuara. Në qytete si Buça dhe Izium, familjet e viktimave ende kërkojnë drejtësi dhe kthimin e të zhdukurve, ndërsa procesi i identifikimit dhe hetimit mbetet i ngadaltë dhe i kushtueshëm. Organizatat humanitare paralajmërojnë se pa mbështetjen e vazhdueshme ndërkombëtare, shumë nga këto raste rrezikojnë të mbeten pa drejtësi dhe pa përgjegjësi ligjore. Në këtë sfond, thirrja e tyre është e qartë. Ruajtja e financimit në mbështetjes për hetimet është thelbësore për të siguruar që krimet e dyshuara të mos mbeten pa u ndëshkuar.